Një lamtumirë, por jo e fundit. Jo përgjithmonë. Eci dhe mbaroi më shpejt për pastorin dhe pedagogun Klement Qerimi, i cili nuk jeton më. Ishte vetëm 48 vjeç, në moshën më të bukur. Jeta e zhurmshme në Tiranë vazhdon. Klementi nuk është më as në tryezën e familjes, as në fultorën e kishës, as në shkallët e Universitetit Politeknik, ku i ngjiste për të hyrë në auditor. Kujtimi i tij do të mbetet. Veç zemra e një nëne, e di se çfarë përjeton në momente të tilla. Dhe nëna e Klementit gjen forcën të lutet, e të mos ndaloj. Por si ndodhi, jeta e tij u shua të mbrëmje 10 gushti 2020, krejt papritur. Sfidat me shëndetin nisën që nga tërmeti që goditi pa mëshirë, një objekt në lëvizje, i ra në sy, duke i shkaktuar hemoragji në syrin e djathtë, dhe duke rrezikuar shikimin. Të shumta ishin thirrjet për ndihmë që Klementi t'i nënshtrohej një operacioni i cili kushtonte. Her pas here unë do të bëja nxitje vëllezërve, motrave të krishterë nëpërmes Facebookut, nëpërmes mjeteve sociale që të mund të ndihmonin. Ka pas reagime nga vëllezëria ungjëllore, gjithashtu disa pastor kanë ofruar, por prapë nuk mundëm do ta mblodhim atë shumë, plus që erdhi koronavirusi, plus nuk mund të shkojmë në Izrael. Që ai operacion nuk u krye. Dhe pas kësaj sfide jo të lehtë, pastor Klementi u shtrua në spital i prekur me COVID-19. Ishte në intubim dhe për shkak të gjendjes së keqe shëndetësore nuk mundi të ja dilte. Lajmi për humbjen e jetës së tij u dha shpejt. Jam vërtet shumë i trishtuar nga largimi i një miku të tillë nga jeta ime. Edhe nuk mund ta besojm dot, shumica nuk e beson dot. Qaj në shlarguar, para kohë. Klement Qerimi ishte pedagog në Universitetin Politeknik të Tiranës, që punoi me pasion dhe përkujdesja. Profesor Klementi kishte një natyrë pajësore, një natyrë tërheqëse. Ai kishte një natyrë të dashur. Asnjëherë në një student nuk ka pasur frikë të qëndrojë me Klementin. Përkundrazi, të gjithë studentët e donin. Dhe bashkë kemi kaluar shumë probleme, kemi bërë shumë punë, shumë projekte. Një e përbashkët që ne kishim ishte edhe mësimdhënia me studentët, ku shumë student më përpara më thoshin që ju shpjegoni njësoj si profesor Klementi, po realisht unë e kisha dëgjuar, po nuk e njëja mirë se kush ishte profesori. Më pas, a ishte momenti që unë u njoha me të, kur unë kisha nevoj, a ju gjëndë pranë. Edhe që aty pasaj emisia jonë ishte shumë e ngushtë, më saktë bëm si vlezër. Në një mesazh që qarkullon në rrjetet sociale, ja çfarë u shkruan te Klementi studentëve të tij. Ju jeni më të mirët. Zoti ju ka krijuar në mënyrë të veçantë. Truri juaj mban më shumë se 100 milion terabajt. Mos lejoni askënd ju poshtërojë të ju thotë që ju jeni të pavlerë, sepse ju vleni dhe jeni të çmuar, më shumë se pafundësia. Klementi pastorizoi për disa vite kishën e zdrukstarit hebre në Tiran. Jeta e ti ishte një dëshmi e gjallë për Krishtin. Ai e donte me vërtet Zotin dhe ai ishte një shembull i besimtarit që nuk ishte tur për Krishtin. Klementin e dallonte dashuria që ushqente për vendin e ti. Klementi do të mbahet mend si shumë aktiv në Shqipëri dhe në Balkan, për çështjen kombëtare dhe mbështetës i marrëdhënieve me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Izraelin dhe Kosovën. Shqipëria është e bukur, e bukur e vetë, jemi të bukur ju, edhe do të vazhdojmë jemi. Ka gjokëse tona të studentëve të tonë në vjetë, tani në moshë prindër edhe pedagogë, ne ju japim atë vizion që kemi dhënë gjithmonë edhe që do t'a japim. Që Shqipëria do bëhet dhe do bëhet nga ne vetë. Ai vetë vjen nga përmeti, përmeti që është shquar për
shqiptarizëm dhe i ka luftuar që studentët, nxënësit mos largohen nga Shqipëria, po të investojnë të gjithë kohën e tyre në Shqipëri. Administrimi më i mirë i këtyre gjërave do të shkaktonte që bekimi të rrithte në kombin ton. Kjo është një humbje madhe, jo vetëm për familjen e tij, jo vetëm për komunitetin e inxhinierëve apo të studentëve, por është një humbje madhe edhe për kombin ton, sepse profesor Klementi ka qenë një intelektual i vërtet, i cili jam i sigurt që po të ishte sot këtu, do të jepte këtij kombi vlera më të larta se sa i kemi. Klementi la pas dy djemtë e tij. Aroni 10 vjeç dhe Luka 6 vjeç. Djemtë e tij do të rriten e do të gjejnë forcën për të qenë në kratën nënës së tyre. Tani që ka më shumë përgjegjësi e vetme. Ngushëllime pa fund dhe nga miq që u janë gjendur pra në këto çaste të vështira. Kisha ungjillore rreze dritë në Tiranë organizoi një shërbes nderimi për jetën dhe shërbesen e pastor profesor Klement Qerimi. Besot ne nderojmë jetën e tij. Ne nderojmë atë që Perëndia ka bërë për mesjetës e tij, sepse Perëndia ynë është i dashur dhe i mirë. Dhe përmes jetës së vllajt ton, profesorit edhe pastorit të dashur, ka treguar bekimin e tij në jetën tonë. Ne gjithë kohë rikom me Klementin, predikuam emër të Jezu Krishtit, statë tonë, predikuam të dy lej, predikuam dhe me shumë pasion. Kishte një besim që kohës e ka pasur, e do të shumë Krishtin, e do të shumë Zotin. Parë të shumë dashurin të këtë gjithë. Ikja ti parakohshme. Student, pedagog, miqë dhe shok të tij, pastor dhe familjar, ndëruan e kujtuan jetën e atij, që i ndihmoi e bekoi kur kishin nevojë. Unë pata nevojë për një ndihmë, për të cilën i gatshëm u shpreh vetëm profesor Klementi për të na ndihmuar. Edhe pse ne nuk njiheshim bashk, por ai bëri të pamundur derisa ne arritëm që të realizonim të zgjidhim problemin të cilin unë kisha. Unë jam frymëzuar për ti dhe mendoj që kam marr pak nga imazhi i profesor Klement. Kujtimet dhe kohët e mira do t'i shoqërojnë miqt dhe studentët e tij. Më thoshte gjithnjë Melsed, mos vdeksha pa ja kthyer emrin nga gadishull ballkanik në gadishull ilirik. Dhe veç kësaj, plani i tij ishte që të hapte një shkollë shqipe ku të merrin pjesë mësues dhe profesorë të cilët e dashuronin arsimin. Melsed thoshte, e rëndësishme është ne të krijojmë grupin, bëjmë planin dhe pasaj ka shumë shqiptarë të cilët investojnë për ngritjen e kësaj shkolle, pasi nuk jemi vetëm ne që e duam këtë vend. Unë isha për atë enciklopedinë shqiptare vërtet, që njerëz si Klementi e kishin kokë, e kishin hedhë, e kanë lanë dhe në libra edhe në shkrimet e tyre, po unë doja dhe po luftoja dhe po punoj çdo ditë që këta njerëz si Klementi me këtë energji pozitive dhe këtë dashuri për Zotin, për Adeun, për familjen, për njerëzit, që ta bëjmë bashkët enciklopedinë që të ngjelit prezave e vërteta. Një libër kujtimesh për Klementin. A mund të gjenden fjalet e lamtumirës? Të shkruhen këtu? Ne do të ndjejmë mungesën e tij. Ka lënë për ne një trashëgimi të pasur, për shembullin, për modelin e bashortit, për modelin e prindit, për modelin e pastorit që ai lan mesin ton. Biseda e fundit që kam qenë me të është kur kemi folur në telefon. Kemi folur në telefon sepse unë vetë u infektova nga Covidi. Edhe ai më merrte çdo ditë dhe më pyeste që të merrja ilaçet, ai ka marr ilaçet. Edhe përpara se të hynte në intubim, ne kemi folur edhe kemi qarë së bashku. Ai më tregoi që edhe ai është në gjendje të rëndë, edhe kjo ka qenë vërtet shokuese më pas. Edhe më pas kam folur në telefon me nusën e tij. A është mirë apo mirë, ndërkohë që ai ka ndryuar jetë. Por gëzim dhe paqe, duke ditur se për shkak të marrëdhënies që Klementi kishte me Zotin Jezus Krisht, ai tashmë është në praninë e tij.
sepse as vdekja, as jeta, as ëngjëjt, as pushtetet, as fuqia dhe as gjërat e tashme, as gjërat e ardhshme, as lartësit, as thellësit, as ndonjë tjetër krijes, nuk do të mund të ndaj Klementin nga dashuria e Perëndis në Jezus Krishtin, Zotin tonë.